Ndërsa në fokus të takimit të Tiranës, edhe në ndritën e mbështetjes financiare të premtuar nga Bashkimi Evropian, ishte shtyrja përpara e procesit të ashtuquajtur Shengeni Ballkanik, drejtuesit i 6 vendeve të rajonit dolën në një qëndrim të përbashkët mbi një problem që prek qytetarët e vendeve të tyre e që ka të bëjë me kufizimet e televizisë në zonën e Bashkimit Evropian për shkak të pandemisë. Siç bëri të ditur kryeministri shqiptar Edi Rama, ata janë drejtuar zyrtarisht Bashkimit Evropian duke shfrytzuar praninë në takimin e sotëm edhe të komisionerit për zgjerimin Oliver Varhej. Të gjitha vendet i kanë paraqitur komisionerit Evropian dhe Bashkimit Evropian kërkesën që karta e gjelbër digitale e qytetarit të një vendi të rajonit tonë në aspektin e sigurisë shëndetësore të njihet në gjithë hapësirën e Bashkimit Evropian dhe edhe ne të lëvizim lirisht siç lëvizin qytetarët e Bashkimit Evropian. Nga anë e tij, komisioneri evropian shpjegoi se komisioni ju ka bërë shteteve anëtare një rekomandim, pasi si kompetencë përgjithësi kjo është e shteteve anëtare. Duke nisur që nga një korriku, vendet anëtare do të njohin certifikatat e vaksinimit të lëshuara nga autoritetet e tyre për qytetarët e Bashkimit Evropian. We reach also in the European Union a high level of vaccination rate. Ndërsa po arrim një nivel shumë të lartë të vaksinimit në Bashkimin Evropian, për këtë dhe rreziqet janë më të ulta sa u përket personave që vinë dhe udhtojnë nga vendet tuaja, sigurisht që ne do të shikojmë një lehtësim në udhtim. Të gjithë kemi vuajtur këtë gjë dhe sigurisht është e pakëndshme. Nuk besoj se është e këndshme për askënd. Por gjitha kjo në fakt varet nga situata e pandemisë COVID-19. Askush nuk duhet të shikojë si çështje diplomatike apo politike, por kjo është vërtet një çështje që ka të bëjë me shëndetin publik. Por unë besoj se me hapjen e sezonit veror, në fillim të korrikut, kjo çështje do të jetë pjesë e historisë. Vendet e Ballkanit kanë nisur përkohësisht një proces të lehtësimit të lëvizjes së mallrave e personave me shtyrë, si dhe përpjekjet për krijimin e një tregu të përbashkët rajonal, të cilin kryeministri shqiptar Edi Rama përkufizoi si një projekt strategjik me përfitime të jashtëzakonshme ekonomike, sociale, por në fund fare edhe politike për të gjithë rajonin tonë, dhe më vjen mirë që tani më sinergjia e kësaj vizioni me Bashkimin Evropian është e plotë. Procesi i Berlinit është zanafilla dhe tani jemi në kushtet kur po e zotrojmë procesin. Nga ana e tij, Brukseli ka vendosur që të ofrojë një paketë për 30 miliardë eurosh mbështetje për zhvillimin ekonomik të rajonit si një i tërë dhe komisioneri Varhej njoftoi se tani më ky financim ka marrë aprovimin e të gjitha institucioneve europiane. We have an agreement in the European Union on the financing of this plan. Ne kemi një marrëveshje tashmë në Bashkimin Evropian për financimin e këtij plani. Kemi arritur javën e shkuar marrëveshjen me Këshillin dhe me Parlamentin Evropian për programin IPA3, siç e quajmë ne, pra fondet e paraderimit, i cili do të jetë mekanizmi me anë të cilit do të financohet ky plan. Pra nga ana jonë jemi më së të gatshëm të nisim me zbatimin dhe tani ne duam që partnerët tanë në Ballkanin Perëndimor të fillojnë me zbatimin e këtij plani sa më shpejt të jetë mundur. With implementation as fast as they can. Komisioneri Varhej nënvizoi megjithatë se ky plan nuk ka për të funksionuar në rast se vetë rajoni nuk funksionon si një i tërë dhe në rast se nuk ka një treg rajonal. Shumë e vënë në dispozicion nga Bashkimi Evropian është gati sa 1/3 e prodhimit të brendshëm bruto të rajonit. Për Zyrin e Amerikës, Armand Mero, Tiranë.